Këtë shtunë në My Living ju mahnisi me resortin më të madh në Shqipëri dhe një nga më të mëdhenjt në Ballkan, San Pietro. Do të bëjmë një tur në këtë resort gjigant për të parë nga afër villat, apartamentet dhe hotelin me pesye. Marim brunën. Alo? Përshëndetje Arion. Përshëndetje Bruna. Ku je ti? Duke qenë se është fare pranë, vetëm 500 metra, unë menjëherë sapo zbritëm nga makina u drejtova për në breg të detit, po bëj një shëtitje këtu. Jemi afër atëre. Unë gati kam humbur të betohem. Vërtet, ma merr mendja. Është me të vërtet një hapësirë shumë e madhe dhe mbi të gjitha është shumë bukur Bruna. Vetëm më thuaj ku je tani? Unë në këtë moment jam tek palacina. E kuptova. Menjëherë jam aty tek ti. Okej, super, takohemi për pak atëre. Mirupafshim. Besoj ishte shumë e lehtë për të gjetur palacinat. Të gjeta me njëherë në fakt, sepse vërtet ambienti është shumë i madh Bruna, po është shumë komod, orientohesh shumë kollaj. Ti çfarë po bën? Me njëherë shkove tek deti? Me njëherë shkova në plazhin privat të këtij resorti, sigurisht duke qenë kaq pranë këtij tesari të gjerit të Lalzit, u drejtova me njëherë për atje. Po ti çfarë do të bësh sepse unë takimet i kam këtu? Edhe unë takimin tim të parë edhe shumë të rëndësishëm e kam fare pranë, do të vizitoj e do të shoh arkitekturën dhe dizajnin e njërës prej vilave me drejtoreshën e shitjes. Ndërkohë, do doja të ndaja me ty Arion gjithë impresionin tim të parë, një resort madhështor për të cilin ja vlen të qëndrosh jo vetëm një ditë dhe të marrësh informacionin e mjaftueshëm, por nuk e di se si do të ndahemi në fund. Besoj do të ndahemi si klient. Unë kam një interes dhe për apartamentet, sepse dhe ato ishin me të vërtet me hapësira shumë të mëdha dhe kishin ambiente shumë të bukura. Po le ti shohim me detaje atëre. Nisim me takimet atëre. Patjetër. Dëgjohemi gjatë ditës dhe me siguri do të kemi arsye për të festuar në mbrëmje. Mirupafshim. Unë po shkoj të takoj Elmën, e cila është menaxhere e marketingut. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Shumë faleminderit mbi të gjitha për mundësinë që të shohim këtë ambient mbreslënës. Më bëhet qefi që ju ka pëlqyer. Besoj se dhe rruga nuk ju mori shumë, nga Tirana erdhët. Absolutisht, shumë kollaj, shumë shpejt, po pyetja e parë që më lind menjëherë kur pash këtë punim madhështor është sa sipërfaqe është. Sipërfaqja totale e truallit është 350.000 m2. Për ta thjeshtësuar, në total janë 1.000 njësi banimi. Resorti San Pietro nuk është i hapur vetëm për pushuesit që do vinë nga mbar bota, por edhe për banorët e ardhshëm. Resorti ofron vila dhe apartamente të llojeve të ndryshme, të sipërfaqeve të përshtatshme për familje të vogla, të mëdha, që do të thotë kushdo mund ta gjejë vetëm. 1.000 njësi banimi. Wow, që nga një shifër me të vërtetë shumë e lartë si hapësira që ju keni për këtë resort. Po më trego pak, si janë vendosur villat, ku janë apartamentet? Pjesa ku ne ndodhemi aktualisht është pjesa rezidenciale e resortit, sepse ne kemi dhe pjesën e hotelit me pesye, që është me lija. Pjesa rezidenciale është e organizuar në vila dhe apartamente. Siç mund ta shikojmë, këto janë palacinat. Palacinat janë godina të organizuara në apartamente. Pse palacina, pse italisht? Termi vjen nga italishtja, jo rastësisht, edhe arkitektët tanë janë italian. Ato janë kujdesur që ky projekt të ketë ndërthurjen me natyrën dhe pjesën e ndërtimit. Ajo që po ju thoja është lartësia e ndërtesave, nëse mund ta shikoni, sepse kur e dëgjon 1.000 njësi të vjen ndërmend një kompleks gjigant, po edhe i lartë. Në resortin tonë jemi munduar që mos të kemi një shtrirje në lartësi, por një shtrirje gjeografike. Ndaj edhe ndërtesat janë maksimalisht 3 kate. Dhe përse keni përzgjedhur të keni vetëm këtë lartësi? Ky lartësi është përzgjedhur në radhë të parë për të patur kombinimin e ndërtimit me natyrën, pra në këtë mënyrë mund të shijohet qielli, gjelbërimi, pishat e larta janë karakteristik për gjirin e Lalzit.
San Pietro karakterizohet nga një intensitet i ullët i ndërtimit, që është 0.4, është rreth 15% më i ullët se sa zhvillimet e ngjashme në zonën e gjirit të Lalsit. Koeficienti i shfrytëzimit në këtë resort është 25%. Si mund ta përkthejmë këtë për publikun që po na ndjek? Është raporti i ndërtimit me sipërfaqen e truallit. Ne kemi shfrytzuar vetëm 25% të truallit. Pra, është një resort i cili është adaptuar tek natyra dhe jo natyra shkatruar për të ndërtuar resortin. Një bashkëpunim që do t'i japi fryte shumë të mira, por kompania. Kush është kjo kompani? Kompanit, si quhet? Po, kompanit që kanë bashkëpunuar për realizimin e këtij projektit janë kompania Concord Investment dhe brendi spanjoll Melia Group. Pa harruar të përmendim kompaninë ndërtuese që është Edilal me 25 vite tashmë eksperiencë në Shqipëri. I është besuar ndërtimi i këtij projekti gjigant. Po përse keni përzgjedhur pikërisht gjirin e Lalzit? Arsyet që na kanë bërë të përzgjedhim gjirin e Lalzit janë të shumta. Arsyeja më kryesore është vendodhja, pozicionimi strategjik. Gjiri i Lalzit është shumë pranë me Tiranën, po. Me Durrësin, me aeroportin dhe portin kryesor që ka vendi. Arsyeja tjetër është cilësia e ujit. Cilësia e ujit në zonën e gjirit të Lalzit ka rezultuar të jetë më e larta në krahasim me zonat e tjera të detit Adriatik. Po. Janë kryer studime të caktuara që na kanë vërtetuar këtë gjë. Dim që janë pothuajse 250 ditë diell apo jo? Po, është e vërtet, sezoni turistik në këtë zonë zgjat rreth 7 muaj. Pastaj mos ta harrojmë që kjo zonë ofron dhe shumë atraksione. Po, këtu mund të përmendim Kepin e Rodonit, që është shumë pranë me San Pietron, kemi Kalan e Skënderbeut, që është një monument historik me rëndësi të veçantë për vendin, si edhe Kishën e Shënandoj. Vitet e fundit, këto zona kanë patur një rritje të konsiderueshme të numrit të turistëve. Jo më larg se javën e kaluar, kam pas mundësinë ta shijoj Kepin e Rodonit, por jo vetëm Kepin e Rodonit, kemi gjithashtu edhe Durrësin afër, që t'jep mundësinë ta shijosh dhe një qytet pranë resortit. Po, me Durrësin, një qytet historik që ofron përveç turizmit veror edhe atë historiko-kulturor. Mezi pres të shoh dhe hotelin i cili do të jetë në funksion të gjithë pushuesve. Melia sjell në resortin ton një eksperiencë europiane, po ashtu Melia na ofron edhe turist nga gjithë bota. Vetëm emri i një brendi të tillë sjell prezencën e turistëve të huaj. Absolutisht shumë interesante, por kur do të jenë të prekshme të gjitha këto? Ato tashmë janë të prekshme, siç mund ta shikoni, por hapja e resortit do bëhet verën e ardhshme. Kështu që na duhet të presim edhe pak për të bërë ato përzgjedhjet tona, të marrim vil apo apartament. Vil apo apartament. Si vilat, si apartamentet janë të organizuar në mënyrë të atill që t'i plotësojnë kërkesat çdo klienti. Folëm shumë për këtë ambient fantastik, por pse mos të ma tregosh edhe duke shëtitur pak? Po, patjetër. Unë them që ka ti parashmi i përshtatshëm, sepse ka dhe parcelën e gjelbëruar, që i përket vetëm katit të parë. Pra, vetëm apartamentet që janë në katin e parë mund të shfrytëzojnë zonën e gjelbëruar. Tani, do ju prezantoj me apartamentin model që ne kemi, i cili, jam e sigur, do ju bëj të bëni blerjen tuaj të parë këtu. Shkoj. Resorti San Pietro është projekti i parë i këtyre përmasave në vendin tonë. Në muajin mars të këtij viti, Concord Group bëhet kompania e parë e cila fiton statusin e investitorit strategjik në turizëm. Më duhet të them me krenari që ishim të parët që bëm marrëveshjen me një chain internacional dhe që ishte me kompaninë Melia dhe ndihmuam në një farë mënyrë në atë që për të tjerët që erdhën më mbrapa të kishte një emër funksionant, operant në Shqipëri. Për t'u dhënë ky status, u organizua një event ku ishin të pranishëm personalitetet e rëndësishme të vendit ton, si dhe përfaqësues të grupit spanjoll. Ky investim i parë i këtij lloji arriti të krijojë besimin e duhur tek brendet ndërkombëtare të hotelerisë, siç është Melia Group, i cili është emri i parë prestigjioz që u bë pjesë e tregut shqiptar. Me një kapacitet prej 450 dhomash të organizuara në suita të niveleve të ndryshme të luksit, mirëpret 900 deri 1000 pushues nga e gjithë bota. Një hotel me standarde të tilla do të jetë kryeqendra e Bregdetit shqiptar.
Stili resortit do të jetë një modeli europian, duke qenë se edhe San Pietro është një projekt me bashkëpunim italo-spanjoll-shqiptar. Skuadra e projektimit përbëhet nga studio italiane Oikos Progetti, arkitektët e grupit Melia, si dhe profesionistët e studios së projektimit Edilal. Po cila është tipologjia e godinave të banimit në San Pietro? Resorti është i organizuar në mënyrë të tillë, me vila elitare, vila individuale, vila të bashkangjitura, dyshe dhe katërshe, dhe apartamente. Janë 22 vila elitare, të cilat ndodhen në vijën e parë të ndërtimit, shumë pranë detit. Këto vila janë të pajisura me veranda dhe balkone të orientuara me pamje nga deti. Janë të rrethuara me kopshte të gjelbëruara, kanë pishinë dhe ofrojnë luksin dhe privatësinë maksimale. Janë konceptuar në dy kate, me hapësira të mëdha dhe moderne. Kanë një ambient dite dhe 4 dhoma gjumi. Fasada e tyre është ideuar me vetrata të larta që bëjnë të mundur ndriçimi natyral në të gjitha ambientet e vilës, si dhe pamje panoramike të hapësirave përreth. Janë 87 vila individuale, të cilat ndodhen në vijën e dytë të ndërtimit, vetëm 250-300 metra larg bregut të detit. Janë pak më të vogla se vilat elitare, por gëzojnë të njëjtën privatësi dhe benefite. Kanë 2 kate banim, ambienti i ditës dhe 3 dhoma gjumi. Janë 60 vila të bashkangjitura dyshe, të cilat zën pjesën më të madhe të ndërtimit në të gjithë fshatin turistik. Kanë secila hyrje individuale të orientuara në 2 drejtime, lindje-perëndim. Aksesi me oborin bëhet edhe nga ambientet e ndenjes. Kanë 2 kate ku organizohen dhoma e ndenjes, si dhe 3 dhoma gjumi. Janë 13 vila të bashkangjitura katërshe, të cilat ndodhen në zonën më të qetë të fshatit turistik, të konceptuara në 2 kate dhe me hyrje individuale. Organizimi i vilave katërshe është një zgjedhje individuale dhe e përshtatshme për një gamë të gjerë klientësh. Kjo sepse hapësirave u është dhënë një dimension i përshtatshëm me një formë perfekte që garanton privatësinë dhe shfrytëzim sa më të mirë të parcelës. Janë 550 apartamente të vendosura në palacinat trekatëshe. Ato janë të pozicionuara në pjesën fundore të fshatit turistik. Tipologjia e tyre ndryshon dhe janë 4 tipe në total. Të gjitha apartamentet kanë balkone të mëdha me zonën barbecue të përfshirë, nga ku mund të shijohen pamje të bukura të detit, pishave dhe resortit. Jo vetëm për pushuesit, por edhe për banorët e kompleksit, me ambiente si spa, kazino, restorante e bare, me pishina, qendër shëndetësore e farmaci, supermarket dhe këndlojrash, Melia do të shërbejë si nyje e rëndësishme e aktivitetit social për gjithë gjirin e Lalëzit. Është një ndërtesë e veçantë, e trajtuar me taraca për bare dhe hapësirë të gjelbër përreth, dedikuar shërbimeve, duke u kthyer në një pikë takimi e jetës sociale. Këto ambiente do të ofrojnë shërbimet për të cilat ka nevojë komplekse të tilla, por pa ndikuar në qetësinë e banorëve përreth.
Përshëndetje, Ermira. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Mirë se erdhët. Mirë se të gjej në mes kësaj qetësie dhe këtij gjelbërimi. Faleminderit, mirë se erdhët. Do kalojmë një ditë të mrekullueshme në San Pietro. Jam e bindur që do kalojmë një ditë të mrekullueshme sot në San Pietro. Dita nisi e tillë, unë menjëherë u drejtova në plazhin tuaj privat për të marrë aromën e mirë të detit. Por këtu, freskia edhe aroma e pishave të bën të mos largohesh, për më tepër që jam e lumtur që do të kem mundësinë të shoh në detaje një vilë. Të ftoj nga afër për të vizituar vilën model që ne kemi dhe për ta prekur për çdo element që ne kemi ndërtuar. Por, përpara se të shkojmë brenda, ka shumë për të folur së jashtëmi, Ermira. Absolutisht. Është një vile punuar me gur natyral, në stili i gjithë arkitekturës së San Pietros, është një stil modern, i ndërthurur pak me klasikën, neoklasikën, duke vendosur veshin e gurit për të qenë më pranë ambienteve natyrale. Di që ju keni tipologji të ndryshme të vilave. Janë vilat individuale, janë vilat elitare. Ne këtu jemi përshtypjen që jemi në një vilë të bashkangjitur. Po, është një vilë ata që bashkangjitur me njëra tjetrën, e cila nuk cënon privatësinë nga njëra tjetra. Pa diskutim privatësinë edhe mbi të gjitha intimitetin e familjes. Besoj kjo është një vilë për një familje. Për sa antarë është menduar? Është për 5-6 antarë, është për një familje të madhe. Ne fokusin kryesor përveç se cilësisë, menaxhimit, mirëmbajtjes dhe çdo gjë që ne vendosim në ndërtesë është të japim vlera, përveç se asaj që ne shohim realisht me sy të lirë. Që do të thotë? Që do të thotë, çdo objekt që ne kemi ndërtuar aktualisht është vendosur mbi një podrum të ulët, e cila ka fokus dy qëllime kryesore: magazinimin e objekteve që relativisht në plazh duhen, por qëllimi i kësaj hapësire është ventilimi i ndërtesës dhe kontrolli her paseshëm i asaj zone teknike që është përdorur. Që quhet hapësirë interkapeti. Në fakt, nuk ndodh në Shqipëri të përdoret shpesh në ndërtimet në Bregdet, por shoqëria Concord Investment bashkë me firmën e ndërtuese Edilal ka bërë këtë mundësi. Sigurisht, sepse jeni ju që vendosni standardet dhe ky është një standard i ri vendosur në ndërtimet në Shqipëri. Kjo është një hapësirë e domosdoshme, jo vetëm për shtëpitë e pushimit, për shtëpitë në plazh, por edhe për shtëpitë e para të banimit, sepse kjo vilë mund të jetë e tillë. Absolutisht, është një magazinim i vogël, por interkapeti ka qëllim kryesor në fakt pjesën më të mirë të izolimit të ndërtesës. Duke pasur një sipërfaqe gjelbëruar kaq të madhe siç e shikon, kompleksi ka sigurisht nevojë për mirëmbajtje dhe ujitje të vazhduar, sidomos në periudhën e nxehtë, që e mundsojmë nga rrjeti ujësjellësit i furnizuar nga sistemi ynë i puseve, i shtrirë në çdo kopsht. Ky sistem do të mbledhë dhe të shfrytëzojë ujërat e shiut në depozitët e përcaktuara. Është një gjelbërim në fakt të ndjellë freskinë gjatë gjithë kohës dhe ndjen që në momentin që vjen pa u futur brenda. Dhe ky është momenti i parë. Kjo derë është për të ndalur e për të komentuar. Është një derë gjigande me parametra dhe përmasa jo të zakonshme. Po, është vërtet që në prekje është termike, akustike, e cila nuk lejon shkëmbimin e nxehtësisë që depërtohet brenda ambientit, por ka dhe përmasa dimensione jashtë standardeve që ne shohim të përditshme. Është 3 metra e lartë sa lartësia e gjithë katit. Pra kjo është dera e cila bën edhe izolimin e akustikës, krijon atë privatësinë edhe intimitetin në vilë. Absolutisht, po, është një element që përmirëson zonën termike dhe akustike të elementeve që ne ndërtojmë në godin. Fantastike, hym brenda atëre. Ermira, jam e lumtur që më prezanton vilën. Kaq e madhe, drita natyrale që depërton nga anë të ndryshme, ngjyrat kaq të paqta, gjithçka luksoze, minimaliste, elegante. Fokusin kryesor që ne kemi është vetratat të mëdha panoramike, një cilësie të lartë termike, me dopjo gjam me gaz argoni brenda, e cila bën qëndrueshmërinë të lartë dhe shkëmbimin nxehtësisë dhe temperaturave të jashtme nuk depërton brenda. Është një ambient shumë i freskët. Mos më thuaj që është pikërisht kjo arsyeja dhe ne nuk kemi sistemin e kondicionimit të ndezur. Absolutisht jo, edhe pse sistemi i kondicionimit është një sistemi multisplit që ne vendosim, por pavarësisht se sot është një ditë shumë e nxehtë, brenda është një ambient i freskët, pasi çdo element që është përdorur, që bën ndarjen midis ambienteve të jashtme dhe brendshme, është termike dhe akustike. Çfarë sipërfaqe ka vila?
E gjithë kjo vilë është e përbërë duplex, 2 kate, e gjitha është 190 metra katror, ku në katin e parë është pozicionuar një tualet, është pozicionuar pjesa e ndënjes, gatimit, dhe pjesa e shkallës që të çon drejt të lartë për dhomat e ambienteve të natës, e cila është e përbërë me 3 dhoma gjume dhe një tualet tjetër të përbashkët. Do të kemi mundësinë që të shohim edhe katin e dytë në këtë sipërfaqe 190 metër katror, nuk përfshin ambientet e jashtme. Absolutisht jo, është vetëm sipërfaqja e ndërtimit. Sipërfaqja e pjesës së vorrit është relativisht mbi 500 metra, e cila është pa prekur sipërfaqen e ndërtimit të katit të vilës. I jashtëzakonshme që nga një sipërfaqe shumë e madhe, sepse kjo është një shtëpi ideale jo vetëm për periudhën e verës, por edhe për të dimrit. Po shoh Xhakun, i cili ka këndin e tij edhe merr vëmendjen e tij në këtë sallon. Nuk është thjesht një shtëpi pushimi, por është një shtëpi banimi e cila mund të shfrytëzohet në 365 ditë të vitit. Sepse Gjiri Lalësit dhe Tirana apo edhe Durrësi janë fare pranë, kështu që do të ishte pika strategjike e duhura për të patur një shtëpi banimi. Dhe le të tregojmë pikën e fortë të kësaj vile. Muret janë të mirë përcaktuara apo mund të ndryshojnë edhe në varësi të kërkesës së klientit? Në momentin që vila është projektuar dhe realizuar, relativisht nuk është se ka shumë vend për ta ndryshuar, por në momentin që është në fazë ndërtimi, sigurisht që klienti mund të përshtatet sipas kërkesave të tij. Të gjitha muret ndarëse janë gips kartoni, e cila bën të mundur fleksibilitetin e çdo lloj kërkesës së klientit, për cilën mund të shfrytëzojë hapësirën e tij sipas dëshirave dhe kërkesave të tij. Po shoh se ka një diferencë në dysheme, në momentin e hyrjes për t'u përshtatur edhe një shtëpi e plazhi janë zgjedhur pllakat, por menjëherë sa afrohemi në pjesën e sallonit të ndënjes, ndjen atë ngrohtësinë që mund të ta krijojë vetëm elementi i drurit, parketi. Nuk është e paqëllimshme për zgjedhja e pllakës dhe parketit, sepse është harmonizuar midis ngjyrave dhe ambienteve që bën të mundur në kësaj vile, por përzgjedhja është i ndryshme nga çdo klient që mund të vijë dhe të jetojë në San Pietro. Do doja që të ndaleshim e të më tregoje për këto elementet e dizajnit, sepse pavarësisht që pozicioni yt është drejtoreshe shitjeve, studimet e tua janë për inxhinierë ndërtimi. Kështu që mund të më flasësh më në detaje për arkitekturën e kësaj vile. Absolutisht, janë vendosur element hidroizoluese në katin e dyshemes, e cila bën ndarjen përveç interkapetit që u shpjegova pak më parë, edhe një hidroizolim me shtresë katramaje që shtrihet në gjithë sipërfaqen e kësaj vile dhe nën muret, në mënyrë që mos lejojë ngritjen hidroskopike të ujit. Vlerë e madhe dhe investim shumë i madh në pamje të parë është i padukshëm, por është aty dhe bën diferencën. Absolutisht është brenda mureve që i prekim në çdo moment. Në momentin që klienti do të zgjedhë të marrë këtë vilë, nuk do të ketë nevojë që të bëjë ndërhyrje kaq të mëdha sepse ato tashmë janë të realizuara. S'ka nevojë për asnjë investim shtesë në këtë vilë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, përveç pjesës së arredimit pastaj që ajo mbetet shumë personale, disa do të dëshirojnë që ta arredojnë vetë, e disa të tjerë do të marrin edhe profesionistët, arkitektët, të cilët do të sugjerojnë edhe ato elementet që do ta bëjnë të rehatshme qëndrimin në vilën në shtëpinë e tyre. Kjo është një vilë e bashkangjitur. Po, është një vilë e bashkangjitur. Ndahemi me pjesën e fqinjit? Ndahet në pjesën skajore të shkallës, e cila është e përbërë me dopjo mur, me leshxhami në mes në mënyrë që mos të dëgjohen asnjë zhurmë kundrejt komshiut. Ngjitemi në katin e sipër? Patjetër. Pikërisht këtu duhet ndalemi për të kuptuar tavani i cili është përdorur tavan gipsi, gjithë sistemi i rrjetit elektrik edhe i kondicionimit vendosen nën të tavan gipsi, sigurisht duke mos cënuar dhe lartësinë optimale që kjo vilë ka mbi 2,90 cm. Pra, kati i parë është me lartësi 2,90 metra i përfunduar. Tavani i katit parë është dyshemeja e katit të dytë. Po, sa shtresa janë nga njëra tek tjetra? Ka disa shtresa të cilët ndihmojnë që kanë funksion dhe termik dhe akustik. Më pëlqen jashtëzakonisht zgjedhja që është bërë për këto shkallë. Është me parapet xhami, në mënyrë që të jetë transparente, dukshme dhe vizualisht, dhe kati për dhe kati lart në mënyrë që kur të ngjitesh mos të ketë kufizim vizual.
shikon, në katin e sipërm janë 3 dhoma gjumi, jemi në dhomën matrimoniale dhe përbëhet edhe nga 2 dhoma të tjera fëmijësh. Edhe në këtë rast keni zgjedhur që drita natyrale të depërtoj plotësisht nga një fasadë. Absolutisht, dhe gjithë kjo pamje nuk mund të bëhet me izolim prej muri, por ne kemi menduar gjithmonë vetrata panoramike, akustike dhe termike, në mënyrë që edhe nxehtësia mos futet brenda, por të kemi dhe pamje të mrekullueshme që na ofron vetë San Pietro. Juftoj që të shikojmë edhe verandën e cila ndodhet në një dhomë tjetër të dhomës së gjumit. Me siguri ofron edhe një tjetër pamje. Patjetër, para se të shkojmë në verandë, është pozicionuar tualeti, i cili shërben për 3 dhomat e gjumit, e cila është ndriçuar në mënyrë natyrale. Ne nuk patëm mundësinë që të shohim tualetin e katit të poshtëm, është më e madhe, më e vogël në sipërfaqe. Sigurisht, tualeti i katit të sipërm është një sipërfaqe pak më e madhe se sa tualeti i katit përdhe. Një sipërfaqe optimale. Ermira, veranda është shumë e madhe. Është një sipërfaqe relativisht e madhe, e bollshme, 30 metra katror dhe orientuar drejt detit dhe të jep pikërisht këtë pamje. Të jep këtë pamje dhe këtë ndjesi, po. Këtu jemi në hijen e pishave. Sigurisht sepse e karakterizon gjithë resortin San Pietro me pisha të larta, të cilat janë jo të mbjella, por janë natyrale. Janë pisha të egra. Brunat të gjitha vilat këtu janë përdorur me sistem kapot, e cila është një shtres termike polistereni, ku të gjithë ndërtuesit në fakt përdorin një sistem kapot 5 cm, në këtë resort është përdorur një shtres tjetër 8 cm. Pra një tjetër standard i lartë i vendosur në Shqipëri nga resorti San Pietro. Sigurisht. Atëherë ju ftoj të ulemi, të akomodohemi dhe për të shijuar këtë freski në hijen e pishave. Nuk ka më bukur se kaq në një ditë vere. Në fund jemi tek shtëpia e ëndrave. Ky është apartamenti Arion. Po që nga i madh. Po, hapësirat janë të bollshme për një familje normale. Kjo është pjesa e ndenjes, bashku me kuzhinën, po patjetër. Faleminderit. Wow. Siç mund ta shikosh dhe pjesën e ndriçimit natyral që vjen nga vetratat e larta, mund të shihet që është në lartësinë e katit. Atëherë, ky është një apartament i përbërë nga sa dhoma? Ky është i përbërë nga 3 dhoma. 3 dhoma dhe kuzhinë, do të thotë. 3 dhoma kuzhinë plus balkon. Ky është një apartament tipo që do të thotë ka të ngjashëm me të, apo secili nga ne më pas mund ta personalizojë apartamentin dhe hapësirat që ka në brendësi? Apartamentet janë të sipërfaqeve të ndryshme, duke filluar nga ato me sipërfaqen më të vogël, rreth 70 metër katror. Apartamenti që ne jemi aktualisht është 90 metër katror. Kemi pra tipologji të ndryshme, apartamente me 2 dhoma gjumi, me 1 dhomë gjumi apo me 3. Pra të gjithë mund të gjejnë vetveten dhe të gjithë mund të gjejnë çka kërkojnë dhe në varësi të buxhetit që kanë, se besoj edhe çmimi ndryshon. Këtë e keni arreduar ju, besoj, për t'ia treguar klientit, e keni arreduar me shumë shije shoh. Pjesa e arredimit të brendshëm është në sinkron me arkitekturën e përgjithshme të projektit, që është një arkitekturë bashkëkohore. Po ashtu dhe ngjyrat, pastel, mbizotron ngjyra e bardhë. Këto janë gusto të cilat i përshtaten të gjitha preferencave të klientit. Ndërkohë, keni dhe një balkon të madh, mund ta shohim? Patjetër. Unë i thash balkon, po që nga një verandë e madhe. E vërtet, sipërfaqja këtu është e bollshme, pse jo për të organizuar darka, dreka me miqt, kemi dhe hapësira për mini oxhak dhe barbecue. Pikërisht duke lidhur me mundësinë për ta shijuar dhe gjatë dimrit të shtëpisë, pse jo dhe për të banuar. Gjithçka është orientuar nga deti. Si tek vilat, ashtu dhe tek apartamentet, është ndjekur i njëjti stil, të gjitha janë të orientuara nga deti. Edhe pse është një vetrat, e cila është e gjitha me material xhamin, ajo ka një trashësi të mjaftueshme për të mos përçuar temperaturën e jashtme në ambientit brenda. Do të thotë që dhe xhami është izolues. Po, absolutisht, nëse më lejoni mund t'ju tregoj dhe trashësinë.
trashësinë e këtij materiali. Tingull është i plot. Pjesa e freskisë në ambientet e brendshme lidhet me izolimin termik. Një gjë shumë e rëndësishme sepse di të pak nga çka kam lexuar që të jep mundësinë që të kursesh edhe para në lidhje me ngrohjen gjatë periudhës së dimrit dhe stohjen në periudhën e verës. Jo vetëm pjesa e kursimit, po dhe pjesa e shijimit të një shtëpie të tillë në çdo periudhë të vitit. Materialet e përdorura në ndërtimin e këtij resorti janë konform rregullave dhe standardeve europiane. Kjo ka ardhur edhe nga bashkëpunimi me brendin ndërkombëtar Melia, i cili sigurisht ka kushte strikte për sa i përket ndërtimit të Kjo do të thotë që kushdo do të ketë mundësinë që të banojë dhe të shijojë këtë resort, do të ketë mundësinë të ketë një shtëpi europiane, që do të ketë edhe një shtëpi e cila ndër vite do të marrë të vlerë. Ndërkohë, rikthehemi brenda sepse ishte vërtet shtëpia shumë e bukur. Them të vërtetën, nëse do ta kisha unë këtë shtëpi, më besoj që pothuajse kështu do ta kisha arreduar. Them që sot keni mundësinë për t'i parë dhe kushtet e kontratës. Ne do shkojmë te zyra e shitjes më pas, ku mund të rezervoni një apartamentin tuaj. Po të lutem, do më lejosh ta shijoj pak shtëpinë përpara se të firmos kontratën. Po sigurisht, të ftoj të ulesh. Faleminderit. Të gjithë ne mund ta gjejmë mundësinë për të gjetur në këtë resort apartamentin ton të ëndrave ose vilën. Po, nuk e di ku qëndron përzgjedhja juaj, sepse ne sot nuk jemi këtu vetëm për të prezantuar projektin, por do zgjedhim edhe apartamentin apo vilën tënde tashme. Kurioz jam të shoh pak propozimet që do më bëni, sepse po më tundoni shumë. Nuk e di nëse jem më shumë për pjesën e oborrit apo të balkonit. Kush nuk e do një vilë këtu, por unë jam më shumë për apartamentin. Po, për lejo të flas edhe për dhomat e tjera që ka ky apartament. Ka 2 dhoma gjumi, si edhe tualetin me aerosje natyrale. Këtë pastaj e lidhim me standardet që kompania jon ka vendosur në këtë projekt. Të gjitha informacionet të bukura, të gjitha gjërat të bukura që sapo diskutuam bashkë, më lejo t'ja komunikoj dhe Brunës dhe gjithashtu të pyes se çfarë po bën Bruna në këtë moment. Ne jemi dhe cila pjesë e vilave këtu, te këtu. Aty. Të kërkojnë ndjes, telefoni, është Arionin që nuk po më gjendot në këtë resort, me siguri. Përshëndetje sërish Arion, patë mundësinë ta shohësh apartamentin. Po, tek apartamenti unë. Dhe si të duk? Nuk e di pse, po ka ti i tretë më pëlqen shumë, ka një balkon shumë të bukur. Po ti? Unë jam merr mirën tek vila dhe nuk po ndahemi dot prej saj. Vërtet? Mos më tundo. Mendoj se duhet të drejtohemi të dy në zyrën e shitjes. Po, i shojmë te zyra. Për pak zbresim. Takohemi për pak. Po vim. Mirupafshim. Ikim? Po. Arioni së bashku me Elmon po shkojnë tek zyra e shitjeve. Ja ti bashkohemi atëherë. Tjetër. Edhe ta lëm gjithë këtë reati edhe komoditet këtu. Jemi këtu në zyrën e shitjes. Përshëndetje. Me është kolegja që është përgjegjëse për shitjet në San Pietro. Mund të uleni. Faleminderit shumë. Të them një sekret të vogël? Patjetër. Vizitori i cili zgjedh të ulet fillimisht në këtë karrike, Dhe jo në të aty? po, finalizon kontratën e shitjes. Kështu që urimet, po, ishte një përzgjedhje perfekte. Nuk e di Bruna ku do ulet kur do të vi, po do e shohim në Po vijim. do ja liroj vendin më njerë, sa të vi Bruna. Sigurisht, me do të shpjegojmë me detaje tipologjitë e apartamenteve dhe specifikat përkatëse. Perfekt, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Shumë e bukur kjo shëtitoria këtu. Absolutisht, në këtë ambient të freskët,
doja të ndalesha pak për të parë këtë veshje me gurë, e cili ka dy funksione në fakt. Përveç se është dekorativ, secili apartament ka dhe barbecue për kace, në mënyrë që të jetë sa më funksional për çdo banor që mund të jetë këtu. Edhe tani në këtë periudhë të vitit do të ishte vërtet shumë bukur që të përgatisje një barbecue. Sigurisht. Përshëndetje! Mirë se ju gjej. Ilman si je? Mirë se erdhët. Gati për të shpjeguar pranë maketit për përzgjedhjen e vilës. Shkoj dita sot. Përshëndetje. Mirë se ju gjej. Lutem Bruna sepse më pas do të shpjegoj diçka. Ulu një sekond. Faleminderit. Po cili është sekreti kësaj karigeje? Kurdo që ulet në atë karige, finalizon blerjen. Duke që nga një karige magjike atëherë, por me të drejtë, me këtë cilësi ndërtimi, hapësire dhe gjithçka tjetër të menduar në detaje, me siguri, kushdo që vjen në San Pietro, nuk mund të kthehet pas zgjedhur diçka. Jo, E22 ishte imja. E22 ishte imja, Arion, unë pash tek vilat, Jo, dhe do të shoh në këtë projekt të madh, do të përqendrohem tek vilat e bashkangjitura. Patjetër. Kështu që më oriento të lutem. Ne mund të kalojmë edhe tek pjesa e maketit. Me Për kënaqësi. të parë më nga afër. Do të jetë më lehtë për të kuptuar organizimin në këtë mënyrë. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjejmë Tani sërish. kemi mundësinë që ta përzgjidhni vilën dhe apartamentin në maket. Për t'ju orientuar, ne ndodhemi në këtë palacinën këtu. Nuk e di Arion, ne ndodhemi Bruna, këtu, cilat ishin apartamentet dhe vilat që ju përzgjodhet? Jo, unë si fillim po mahknitem, tani po e kuptoj se përse ishte kaq e vështirë që ta gjenim njëri tjetrin në këtë sipërfaqe, sepse po shoh sa shumë palacina, vilat bashkangjitura, vila elitare dhe vila individuale ka. Pa përmendur pjesën e hotelit. Në këtë mënyrë po kuptojmë edhe se me çfarë resorti kemi të bëjmë me gjithë sipërfaqen e madhe të tij. Tani kuptojmë që jemi në pjesën e palacinave, ndoshta mund ta shohim se si është organizuar, sepse kështu duket edhe më e thjeshtë. Pjesa më veriore e projektit janë të pozicionuara palacinat, duke vijuar më pas me vilat e bashkangjitura katërshe, dyshe, individuale dhe ato elitare që janë më pranë me detin. Ti çfarë zgjedhe Bruna? Të lutem nëse më tregon në cilën pjesë të resortit ishim. Atëherë, Ne bashkarisht kemi të bashkangjitur. e cila është në këtë pozicionin këtu, dhe mendoj që është e përshtatshme për Ajo ishte fantastike, ishte jashtëzakonshme, me gjithçka që dikush mund të dëshirojë për një shtëpi të parë ose për një shtëpi të dytë. Megjithatë, përpara se unë të vendos, Arionin e shoh shumë të vendosur, do doja të dija se cilat janë lehtësirat që i krijohen individëve të cilët duan të blejnë një vilë apo një apartament në San Pietro, që do të thotë ka lehtësira në kredi apo lehtësira të tjera? Aktualisht në fakt në fazën që ne jemi aktuale në fazën e ndërtimit, për të rezervuar qoftë për apartamente apo për vila, fillimisht paguhet 50% të vlerës me shkrimin e kontratës dhe çdo fazë ndërtimit shoqërohet me fazën e pagesës deri në përfundimin dhe me marrjen dorëzim të çelësave të pronës që blen çdo klient. Por ne kemi dhe bashkëpunime me banka të tjera të nivelit të dytë, kur pagesa mund të bëhet 70% e vlerës me kredi. Pra deri në 70%. Deri në 70% mund të mundsojmë blerjen e pronës me kredi bankare. Sigurisht që Mjafton të paguani 30%. Kjo është e jashtëzakonshme, por përpara se të zgjedhësh një pronë, duhet të dish edhe se cili është vlerësi potencial, pra cilët do të jenë fshinjët Arion. Mua do më kesh. Sigurisht, target grupi që është krijuar tashmë në gjithë shitjen e San Pietros janë të komësive të ndryshme. Kemi arritur deri në 15 komësi, ku pjesën më të madhe e zë italianët dhe qytetarët e Europës perëndimore. Pra do të jemi të rrethuar me qytetarë të botës. Të cilët mendo Bruna bëjnë një udhëtim aq të gjatë dhe të lodhshëm ndoshta për të ardhur deri këtu pra për të zgjedhur një ambient të tillë, ne kemi përfare pranë Tiranës. E vërtet, por ata dinë të bëjnë një investim të zgjuar dhe gjithë secili që do të bëjë këtë zgjedhje po bën një investim shumë të mirë, një investim i cili mund të kthehet me të ardhura brenda disa viteve, me sa kuptoj. Sigurisht, për një periudhë shumë të shkurtër mund të kthehet investimi për blerjen që mund të bëjë secili nga klientët. Rikthimi i investimit mund të jetë i formave të ndryshme. Shumica e klientëve, sidomos ata që janë të huaj, kanë menduar pjesën e Airbnb apo Booking, që është pse jo
një nga bizneset më fitimprurse të viteve të fundit. Ne në fakt duhet të falenderojmë që ishit vetë ju sot që na shpjeguat në detaje gjithçka që do të gjejmë këtu në San Pietro. Besoj se një pjesë e ekipit tuaj është çdo ditë këtu për t'u treguar në detaje të gjithë atyre që janë të interesuar dhe duan të shohin se çfarë ndodh në këtë resort, se si zhvillohet dita ditës, se si ndërtohet dita ditës dhe kur mund planifikojmë pushimet e para këtu apo të vim të banojmë këtu. Verën që vjen, ne ju ftojmë të gjithë dhe pse jo, të bëjmë hapjen e resortit San Pietro. Besoj se të gjithë ata që do të vinë këtu brenda do të marrin atë çka jemi dhe ne duke marrë, të ulur tek ajo karige e famshme, por na mungon firma. Po, ju lutem, pa firmë nuk bëhet vlerja. Ne jemi gati për të firmosur. Faleminderit. E kam radhën unë? Vërtet që kaluam një ditë të jashtëzakonshme. Do duhet të hapnim shampanjë në këtë moment, po unë them kur të shkojmë ti në apartament e unë në vilë. Vitin tjetër i bie të ritakohemi me apartamentet dhe me vilën e përfunduar dhe pse jo ta bëjmë këtë gotën e verës. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit Faleminderit juve. Mirupafshim, faleminderit, mirupafshim. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju presim. Do takohemi së shpejti, do takohemi në vazhdimsi. Do kemi kontakt të vazhdimisht. Patjetër. Mirupafshim. Pafshim. Edhe më në fund unë kam apartamentin tim. E po urime ta gëzosh. Ta gëzosh edhe ti. E ishte një ditë vërtet e bukur sot Arion. Shumë e bukur dhe besoj se edhe miqtë që na kanë ndjekur janë argëtuar së bashku me ne dhe kanë parë një ambient kaq pozitiv dhe kaq kontemporan njëkohësisht në një puntat të vetme. Dhe gjithçka në harmoni të plot me natyrën, e menduar në detajet më të vogla, me cilësinë më të lartë të ndërtimit, me komoditetin maksimal për secilin që do të zgjedh, të blej shtëpinë e tij të parë ose të dytë në resortin San Pietro. Ndërkohë që unë jam i bindur që gjithashtu dhe puntatat e tjera do të jenë po prapë si kjo, plot informacione, plot dije dhe pse jo plot bukuri. Duke qenë se këtu jemi midis Durrësit edhe Tiranës, javën e ardhshme besoj se do të jemi me takime interesante në Tiranë, por mendoj që këtë të shtunë ta mbyllim këtu. Mirupafshim. Mirupafshim, takojmë javën tjetër.